Ishte viti 1990 shtatë kur Bukovski u përkthye për herë të parë në Shqip. Ishte një revolucion një lloj sikudo ku ishte përkthyer ky autor, por do duhej të kalonin shumë vite që Iris Soli, e cila jeton dhe punon në Francë, të sillte këtë autor sërish në Shqip. Tre veprat e tij nuk kanë parë asnjëherë më parë një promovim. Përkthyesja dëshiron të ulemi të gjithë dhe ta lexojmë atë, sepse ai është ndryshe nga çdo autor modern që keni lexuar. Sepse do gjejnë gjitha të veten e tyre që refuzojnë ta shohin se janë shumë të zënë nga përditshmëria. Në një periudhë ku njerëzit duhet reflektojnë ose kanë nevojën të reflektojnë pak më shumë edhe të kthehen drejt vetvetes, neve ju kthyem një autori që është shumë i dashur për mua, kështu që nuk mund të kërkoja më shumë. Kisha atë frikën që a do mundje të sillje të gjithë lirinë që të sjell Bukovski? Unë në fakt i kërkova Loret Abrahami të Botimeve Pegi që të përktheshe ky libër, kur ajo e miratoi, unë kisha vetëm një dëshirë të hidhesha pa realizuar vështirësitë e përkthimit. Unë doja vetëm që ajo fjalë, ajo liri, ajo vërtetësi të vinte në Shqip. Dhe në fakt nuk e kisha vënë, nuk isha kuptuar në kokën time se çfarë betejë isha futur. Do guxosh me poezinë e Bukovskit? Sa shumë dua të guxoj. Ajo Ana e Rafsh, do të thënë, në poezi është shumë e vështirë se sa ato Lajle Lulet. Sepse Bukovski është autor pa pordhele, edhe duhet është e vërtet, le ta përkufizojmë kështu, Bukovski është autor pa pordhele. Hollywood është libri i fundit i përkthyer në lëmin e veprave autobiografike, ku Bukovski sjell jetën e tij me emrin e alter egos Henry Chinaski.